të përfitojmë karbonatin e plumbit 2 me reakcion precipitimi. Për këtë marrim vëllimet të barabarta të tërësirave të nitratit të plumbit 2 dhe karbonatit të natriumit. Pas përzierjes atyre, fitohet precipitati i patrecëm i karbonatit të plumbit. Precipitatin e fituar të karbonatit të plumbit e ndajmë nga filtrati me anë të filtrimit dhe e lëmë të thahat.